Shqipëria, si pas agjensis europiane të statistikave, kreson Europën për përqindjen më të lartë të njërzve të rezikuar nga varfëria, ose për jashtimi social, pas i gati gjysma e popullësis, redhë 23% e saj është rezikuar nga varfëria. Edhe në Balkanin përëndimor, Shqipëria mbetet vëndi me nivelin më të lartë të varëfërisë rreth 67% e shqiptarve jetojnë me 5.5 dollar në ditë. Situat kjo, sipas Eurostat, që rrit nivelin e rrezikuar të varfërisë. Jemi në dimër dhe jo të gjithë qytetarët e kanë mundësinë për të siguruar ngrohjen në banesat e tyre. Duke që në këtë situatë të vështirë, mbështetja nga qeveria është zero, inekzistente. Gjithashtu subvencionet për energjinë elektrike mungojnë, dhe shpesh herë kur kanë qenë kanë qenë dhe janë qesharake. Për këtë arsye, edhe instat në shifrat e fundit të se qytetarët e përdorin lëndën drusore po thuaj se në mënyrë të barabartë me energjinë elektrike. Si pas instat, qarqet që përdorin më shumë lëndën drusore janë pikërisht dibra dhe kuksi, por e vërteta është që banorët e këtyre zonave ka ndërprerje të vazhdushmet energjisë elektrike për shkakt të defekteve dhe rjetit të amortizuar që në 10 vite nuk ka shtrir një meter tubacion për shpërndarjen dhe gazifikimin e vendit,